Duket se Luizi tashmë jo vetëm që kanë djegës të shumë, por madje edhe figura të njohura të showbizit gjithmonë fillojnë e kritikojnë apo i bëjnë ndonjë koment. Ndoshta duan të tërheqin vëmendjen e tij, a ndoshta duan të tërheqin vëmendjen tuaj, këtë nuk mund ta themi, por dim që Erman Mamaqi e ka komplimentuar më tepër për aftësitë e tij në aktrim sesa për aftësitë e tij në muzikë. E ndjekim se cili ka qenë komenti. Ishte aktor i mirë, më duk aktor më i mirë se këngëtar. Kështu u shpreh Erman Mamaqi së fundmi në një intervistë për Më Lër të Flas, kur u pyet mbi pjesëmarrjen e Luizit në filmin e Kuadrit të Dashurisë. Vet Elli ka pranuar se ka qenë vetvetja pas një eksperiencë në aktrim, por me sa duket Ermali e hodhi thumbin e tij në lidhje me vlerat e tij si këngëtar. Nuk dihet nëse çunat kanë ndonjë hatërmbetje mes tyre, apo ky ishte një mendim i sinqert nga ana e Ermalit, por që duke pasur parasysh natyrën ngacmuese të tij. Është pak se e vështirë për ndjekësit ta marrë këtë deklaratë si thjesht një opinion dhe jo si një thumb direkt për Luizin.